Mirëmbrëma dhe mirë sa më shëvini në buse, mora tua edhe goja tani me Rozi, ti po kërceje më? Ha? Ti po kërceje aq bukur? Me Madalena un, Madalena. Uimi, ku e ke shokun? Shokun? Kush Albi? E kam mbyllur te dhomë grimit. Që të kërceje, që të dilë në televizor duke kërcyer? Po. Po mirë e bëre mi Rozi, mirë se për ty pas ka qenë kjo jetë, thuhet në këto raste. Shoqja Fiori ka jetë e jetë, jetë e jetë. Po thuaj. Ha. Na ka rënë për pjesë të... Ta dishti çfarë do nxjerrim ne nga kjo dosje sot me Rozi? Çdo sa më thell hynim, aq më tepër të nditeshim. Do të transmetojmë pamje që të rënqetin sot, por do të flasim pak më vonë, pak më vonë Rozi, sepse nuk dua që ta bëj të zymt atmosferën e emisionit që në krye të herës. Ama më i fol më i Silvia, fol. Jo, nuk do flas pak më vonë Rozi, por nga kjo dosje do dalin vërtet pamje rënqetëse sonte. Shtua. Prit, do rjetojmë, do shohim këto 30 minutat në vazhdim. Mirë, në regull. Por, përpara se të flasim konkretisht për temën e sotme, dua të shohësh pak disa momente nga emisioni i mbrëmshëm Tonight të Ilva Tarës. Është dhe Ilva aty? Jo, Ilva, më shet televizor ti apo nuk shet televizor, se më çudit e fare tani. Jo, më zgjidhëu mua në takova Ilva në kafe, prandaj thash mos. Ilva ishte mbrëm, ishte mbrëm në emision. Ishte pati debat. Jo, mendova se ka vetëm titullin Ilva Tare dhe Ilva ka qenë me mua te kafja, prandaj. Ja, me që Ilva përshëndesim. Me që Ilva ne takon vetëm në kafe, se si është në emision po ta prezantoj unë. Ku janë bërë investime të drejtë për drejta? Nga projekti, ja ky projekt që po shikojmë, shikojmë si është lumi, sikur është Gjermani. Është lumi Skarpatat e realizuara, bën të mundur, kjo është momenti tjetër. Pra jo fotografia para. Vizionar shumë pas kësaj. Pra, gjithaj shi. Ti, e dve, pa ti, e dve, pa ti, e dve. Edhe janë bërë, kanë bërë lajle lule, kanë bërë dy të bukra, se këtë thotë une, ne kemi qefët e debatin për lule, thotë për të bukra, se është të bukra. Lule i thonë, kanë dhe lule që nga përtet. Unë të njofë për shtru në gjentil, kam 20 vjetë që të njofë që në gjentil, ku je bëkë shu? Ne të dy kemi qenë edhe miqë. Jo, po fiqë. Cilu në gjentil, a ti e që në gjentil e që në Tirana. Je lindi e rritë këtë qytet, që e bëkë shu? Ah, Tirana, shkreta Tirana. Të ndezësh njerë. Bjere se plage kemi zemrë. Ne e do lejoni mua menaxhoj unë kohën e emisionit tim. Do të punojnë gjithë bashku për të ndihmuar mjedisin, për të ndihmuar ambientin, për të bërë ç'është e mundur, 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 ç'është e mundur. Ase s'ta gjen gjë, ose s'ta gjen, po ja pra që të gjen gjë. Ky arsyetim më duket bindës. Moni, bravo, bravo, bravo ti. En ve, jemi gati kurdo her, për ti. Enver. E po, se do kujtoj edhe Enveri në një emision për përmbytjet, vetëm në Shqipëri mund të ndodhë. Po, emi ndodhë. Mi që s'kujtua dhe gjyshin ti, pa mirë. Ti me kë ishe në këtë debat, me Blendin apo me Maltezin? Jo, me una me Ilvën. Po, mi me mirë, them nga tëftuarit, me kë ishe? Që është Maltezi? Wow. A e pi në televizor? Po jo me isha me Ilvë të kafja të dash nuk pa zhë. Lëre fare, lëre. Po mirë, debatin në përdhunën në familje e pe, ndoqe dje në parlament? Po, ndoqe a unë se tim këtë mora dhe kokoshka, se kam gjarë nga ty, ama, edhe u vura atje për para. Moj, vetëm përdhunën ndaj grave nuk folën këta. Mirë atë, po sa pa fatë ke qëlluar, se? Sepse sa herë sheti parlament nuk ka debat. Do hiç mos e rënd dakord. Rana me Bashën mos të bënin asnjë lloj debati. Atë se bien dakord, to ka kur duan. Rasti që bien dakord. Kur duan, vetëm njëri nuk bindet. Ashtu. Na të vënë aty. Ah, e mi mirë. O budallëj. Kush? O budallëj. Nuk do hiqë Sali Berisha, o budallëj. Jo. Vetëm respekte. I madhi nuk ra dakord, pra Rozi. Por a ka dhun, a s'ka dhun në vëndin tonë? Nuk ka. Pe parlamentin ti prende? Jo, më jo, ne kemi dashnin asho, pos nga kapën qik nga përplasin, ne nuk e qujmë dashnin. Si që ka të dashnin akshu kopë? Uaj, pas ke dëshurin e dhun shpëmi Rozi? Po, me si francezët, kopë, të pim nga një gotë qaj, ose të bëjmë pak dëshuri, qa dëshuri është kjo mi? Po, si e keni mi, hami? Si shqiptarët mi të përplasin e përmure. Kemi luar nga jemi dhe leksionet tani. Nuk është dhun kjo, kjo është form dashuri. Lere, se më duket jam ftohur dje nga dhuna.
Nga dhuna ju to. Të ftoj dhuna, moj, nga brinjët. Mos të ftoj dashuria ty, moj. Jo, më ka ftoj dhuna nga brinjët. Të shohim pak shqiptarët, çfarë mendojnë për dhunën në familje. Përshëndetje, si jeni? Sot është dita ndërkombëtare kundër dhunës ndaj grave. Pa? Tani, sa herë ju ka rarë burri? Burri? Pa. Burri ka 20 vjeç që më ka lënë mua, jo të prafë. Asnjëherë. Asnjëherë. Burra tani e varen, nuk janë gjithë burrat njësoj, duhet zoti futim të gjithë në një. Asnjëherë. Më ka dashur nusja jote. Mos më thua. Ma thua. Për të bërtitur po për traur jo. Asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. Tregoj kështu në mirë besim. Kam pamë asnjëherë. Asnjëherë. Mos më gënje. Asnjëherë, kur të them asnjëherë, asnjëherë. 20 vjet drejtor nërmarje edhe ai drejtohet e një mjesa punëtorë, si s'po drejtohet e një grua. Si kur të kini fatin tonë, ju venjë të ojini më të lumëtur të botës. Në kapat një qikë matë. E kena pas enjoj. Enjoj? Enjoj me gjithme. Po këto nuset e sot me që anë kohen tani? E për këta në kohë se janë të mire gjeninë në shpërnda i rafër burat. Dhe jo, këta nuset e sorme, e duan një dru, po këshu vënd që. Do me thënë, pro dhunët. Tani, ka vajt burit e nusja, apo ka vajt nusja të burri? Pushoti. E di se shtë bëj, marë një huve dhe të hyë ku të dhëmë dhe kusë të dhëmë, marë e vesh ku vatre. Burit plotsoja qefin që da, kupto? Qarë të thotë duhet t'ja bosh, t'a lajsh, t'a shplajsh, me mirë kuptim? Sili babaj të ujnë të lajtë. Se nuk keni qesëm këtu? Kemi, si s'kemi. Po pse, vetë e lajmë atio? Jo, ore, po e ka për detyrë të bëjë zmetë. As të vedor, as nuk të shapo vetëm për qafime ke. Jo, moj, asnjë nuk thot vërtetë para kamerave. Po nuk thot, nuk thot se i kanë thënë. Po nëse do të përplasesh edhe një herë tjetër, fol po tesh. Të dhëm nga këtu të fillon e deri te tonë. Më rënd një mirë mua sa e vuajtur je. Të përplasim, të përplasim në përmindere, në përmendere. Sa thua, moj? Shtu. Minderi dhe kjo tjetra nuk janë e njëjta gjë. Çfarë, si ishte fjala tjetër me? Në të dyja rastet, të dyja gjërat pëstojnë të ronditje. Me ndërë qofsh, për botër. Me ndërë qofsh, të dhe them unë. Ta mbyllin fare këtë mua betë se me ty po e zgjate, Rozi, se duhet të njojmë dhe ca limite. Me më do shohë pak kësa është data sot. Ua, a, 5 me 5 është data sot. 5 qenë ka data sot. 5 djetor. Së nuk në dole në i VKM për në i ditë pushimi, anë i... Më sështë në i ditë rogë, më i shoqë a fjori. Se, sot e ke datën e rogës, më? Jo, nuk e kam sot, për mos ndoshtë të nashe zotin a japin sot. Jo, a gje. Qarë ka ndodhës? A shpërblim, se nuk e meriton shpërblimi, Rozi. Qfar është data 5 djetor? Qfar ju kujton data 5 djetor? Po e gjete, Rozi. Ke një të puthur me të ngjyrë në faqe. Ashtu, po s'mi intereson mua që është data 5 djetor, ma. Zdua, mbaj ta di. Ngrijem, Rozi, do t'va them. Hajde të ngrijem dhe unje. Po ti pse, apo për të më mbështetur mua, oke. Solidarizohem me ty. Sot, më datë 5 djetor, i mbaron mandati krye prokurorit të Shqipëris, zotit Adriatik. Po mirë, ma tashit. Le ti mbaroj, se një ditë në mbarojmë të tërë neve. Të tërë në mbarojmë, tani pëse që nga datë e shënuar kjo? Po i mbaroj mandati pra. Po mi pa le ti mbaroj, shumë mirë. Ka bërë shumë punë, moj. Po mi moj. Po nuk të kujtoj që gjdo verë, zoti krye prokuror, na betoj, na stërbetoj, na premton të që në vjesht do kapnim peshqit, ja, dhe me thënë nga këta peshqit, nuk është. E para nësë kemi shkun plajsh njerë, jo të kapin pesh. Po ha, pra, pasaj në vjesht haroj, se vinte dimri shpete dhe sikur kalon të kjo vjeshta, po ka bërë dhe pun të mira. Ka bërë dhe pun të mira dhe nuk t'ja më hosh. Ka bërë arestimin më të bujshëm. Kë ka arestuar? Po, arestoj, mos ishte me banka arestimi. Ish guvernatorin. Aman, fulanin. Po, pra, kush arestoj? Kush arestoj? Arestoj policia, moj policia. Ja, moj prokuroria. Se prokuroria arestoj me. Një peshk të madhja, mere këtë peshkun e madhë?
A i peshku madh pastaj? E haktët voglin. Është jashtë tani, pse ka dalë, ka dalë. Ka dalë. Ka dalë ku? Mori dhe një 500 milion të vogla. Shumë i bëri që i mori. Kush ishte në faj? Kush ishte në faj? Dhe kush është në faj? Në faj dëmsh për bletë. Po ky arrestim i bujshëm, pra ne nga që është shumë i bujshëm. Nuk merr me politikë moj zonja Fiori. 500 milionë, po 500 milionë, çfarë janë 500 milionë? Çfarë është 500 milionë? Sa i desha ato 500 milionë, edhe do të mbaja edhe ty në shtëpi, do të duroja edhe ty në shtëpi se do më jepnin. Do të duroja. Do të duroja, më aty do të mbaja televizori. Lam të mirë zoti Lalla. Shihemi në Gjermani. Lakë në Gjermani. Publicitet, ta shpjegoj unë pse në Gjermani. O Rozi, po shihni njëherë televizor, po shihni publicitet. Vetëm radio. Prit, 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 se përpara publicitetit kam një mesazh se ti më udhton fare. Më udhton, më udhton Rozi dhe ti më bën me zemër. Po sa mirë që unë shkoj Rozi tek Spitali Evropian Villa Maria, sepse atje jo vetëm që kryej kontrollin e zemrës, por duke qenë se kam edhe probleme me tiroidet, do kryej një ndërhyrje. Sepse tashmë është me 30% ullje për vetëm 1200 euro të gjithë ata që ka probleme me tiroidë mund të kryejnë ndërhyrjen pra Spitalit Evropian Villa Maria. Për çdo informacion plus mund të kontaktoni në numrin që e shihni të shënuar tani në ekran. Vetëm nga çmimi kjo heq veshkën, vetëm që është çmimi ullët. Po s'ka problem. E mi që jemi të falenderimet, për gjithë ato që kanë probleme me fytin, virozat, kollën, duhet përdorin Flavament, një medikament i përkryer për fytin. Ne do të shkojmë në publicitet, do të rikthehemi pas pak në bum. Mos u largoni. Pas pak. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to the lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the banner. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets. Legacies, family, wait and see, family. Pockets full, Danny, selling ball, candy. Man, I'm the macho like Randy, the chopper go out to for granted. This nigga bullet, you bandit, hope you killers understand me. Rozi, ne lajmruam që në fillim të emisionit se sonte do të transmetojmë pamje vërtet rënqetëse, pamje që do të prekin dhe jam e bindur për këtë gjithë opinionin, të gjithë ata që po na ndjekin në këto momente. Do të flasim për institutin e nxënësve që nuk shikojmë Ramazan Kabashi në Tiranë. Disa kohë më parë në redaksinë e emisionit Bum mbërriti një letër pikërisht nga fëmijët që studiojnë dhe jetojnë në këtë institut, një letër që na preku pa mas dhe na bëri të reagojmë më një herë. Janë përfshirë disa gazetarë të redaksisë së emisionit Bum në këtë investigim. Kemi parë nga afër se si jetojnë këta fëmijë, se në ç'kushte jetojnë, se si i trajtojnë këta fëmijë dhe dua të theksoj që bëhet fjalë për fëmijë të moshës nga 6 deri në 15 vjeç. 15. Deri në 15 vjeç. Do të shohim në fillim letrën që na kanë dërguar fëmijët e institutit të nxënësve që nuk shikojnë në Tiranë. Ku e lan e kuna mbeti, vaj vatan e mirë mileti. Përshëndetje Teta Fiori dhe Teta Rozana. Unë jam nxënës i Institutit të nxënësve që nuk shikojnë Ramazan Kabashi. Do të doja që ta lija këtë email anonim, pasi do të ndikonte negativisht për mua, pasi drejtori do të më ndëshkonte duke më lënë pangrën, ose duke në ndëshkuar me punë të rënda dhe duke në ndaluar të marrin pjesë të mësimit. Por i dëgjon arajnë dhe në lënë pa bukë. Po ju kontaktoj pasi duat ju informoj që shkolla jon ka filluar një javë me vones pasi drejtuesit e shkollës po rinovojnë ambientet e tyre të punës me pajisje luksi. 2. Ndërsa ambienti ku ne ushqehemi është një ambient i kohës së mesjetës ku nuk ka furr as frigorifer, por ne ushqehemi me ushqimet që rrinë në magazin, e cila është e mbushur gjithnjë me minjë dhe mace. Për të ngrënë na japin më shumë fasule dhe salçiçe të thartuara. Pranë sofrës i pangrën. Ndërsa përsa i përket higjienës personale, ne nuk kemi fare pasi nuk ka shampo, ujë të rrjedhshëm. Anës detit i palar. Peshqira dhe qarqafët janë teje të përdorur dhe kanë marrë ngjyrë të verdhë. Gjithashtu, disa nga shokët e mi kanë parazit në kokë, pasi na kanë thënë kujdestarët që nuk kanë shampo. Dhe si pasoj, ne detyrohemi t'i blejmë vetë shampot. Anës dritës
i papar. Gjithashtu ne kemi munges të robave. Dimri ka ardhur edhe këtë vit shkolla nuk nga ka bler asgjë, ndërsa vitet e tjera nga i blinte të gjitha. Nga kurishë dhe i dregosur, trupe shpirti sakatosur. Ky është mesazhi i shtatë që dërgoj, jo në emision, por në organet qeveritare si Kryeministria, Ministria e Arsimit, Ministria e Mirqenjes Sociale dhe Avokatit të Popullit. Të gjithë këto mesazhe kanë rënë vesh të shurdhë. Ju lutem, na ndihmoni, ju jeni shpresa jonë e fundit. Nuk e di se si u ndjeve Rozi në këto momente, po unë vërtet u rënqetha. U rënqetha sërish, ndonse jam ndjer keq sa herë kam parë këtë material, jam ndjer keq gjatë gjithë ditëve që ne kemi investiguar për të vërtetuar çdo pretendim të shkruar në letër pikërisht nga nxënësit që nuk shikojnë të Institutit Ramazan Kabashi. Janë pamje vërtet, janë fjalë vërtet shqetësuese, dhe ta mendosh që këta nxënës të vetme në mbështetje kanë shtetin. Shteti duhet kujdeset për ta. Ndërkohë që letra e këtyre fëmijëve na kujton ende bonjakët e dikurshëm, bonjakët e Petraj Shavzezi të materializuar aq bukur në filmin Anagdostit, Rozi. Dhe ta mendosh që letra e tyre ka shkuar edhe më lart, ka shkuar deri në kryeministri, po me sa duket askush ministri i arsimit, ka lexuar fjalët e tyre. Ministria e Mirëqenies Sociale ka shkuar tek avokati i popullit. Me sa duket emisioni Boom ka qenë në adresa e fundit ku kanë mbritur letra. Nuk kanë patur kohë, më këta ti lexojnë se ta kush do dalin televizor, kush do qeshin nëpër kamera, do rregullohen, do bëhen, ku kanë pas kohë të lexojnë këta letrat e fëmijëve më i fjori. Dhe ndaj morëm ne përsipër që të vërtetojmë të gjitha pretendimet që kanë shkruar nxënësit në letër. Le të nisim. Pas letrës denoncuese të mbritur në redaksin e emisionit Boom, redaksia jo nisi me njëherë punën për verifikimin e çdo pretendimi të sjellë nga nxënësit e institutit, të nxënësve që nuk shikojnë Ramazan Kabashi. Këtë investigim ne do t'ja u tregojmë hap pas hapi. Në fillim shohim mencën dhe kuzhinën. Çfarë mund të ketë nevojë? Lavastovilje. Ti ke me frizhura. Të dyja të prishura? Lavastovilja ku lo vetëm gjyshe. Sopa është si shkon me vetë. Ha bëni do, do. Ne u kërë të roja shumë. Në dhe për dojtëri është i prishur. Ti vetëm një për dojtëri të vogër. Po samë zënë s'keni jo dhe? Kibi, që shetë. Me këtë punon jove, vetëm me këtë? Me këtë punon. Por 66 vetëm bani këtu gjurë? Në të të të, qonë, deja, lëvis, deja, lëvis. Nuk, kjo është përgjë dhe të shë rëkulluar, do të me dhe të stopa, jo, ja, që po kure. Në? Edhe një lavastovilje. Ajo lavastovilje se nuk i lajmë do të fjallat me torë, dhe ne kemi një kuzhinjere paradit dhe një intim se më dhe një vetëm atë shtrojat, gatujat, laj fjallat, bëjësht dhe të rojmë i të gjimëroje në tjeta të vëndësojmë me nëzëndës e tjerë të mbiti një mojë. Dali që kja është? Na, Meri. Nuk duha. Meri, Meri, se ka punë të rëndë, je lodhë. Do me thënë Rosë, i bje që praktikisht këta nëzënës kanë vetëm një qatim bikokë, sepse 66 nëzënës me një frigorifer është kulmi. Është vërtet kulmi, një frigorifer që është një frigorifer për familjar, jo për 66 në zonës. Po, ha, sigurisht pra, 66 në zonës e një frigorifer. Aty një shishe kos të futësh edhe ja larri në gusht me djathin. Imagino 66 në zonës që duhet, ushimet e tyre duhet hynë në këtë frigorifer. Kishin këto, sobën e kishin, Fiori. E kishin, po, kishin, por arredim. Se nuk punë zë. Bukurim, po, ishen i mos e trikur nuk e vunon, ishen i mos e mbani për dollap, po, mos e mbani për dollap, se keni frigoriferin për dollap. Është vërtet për të vënë duart në kokë. Dhe duhet ta theksojmë që bëhet fjalë për fëmijë që nuk shikojnë, që kanë probleme me shikimin. Edhe nën moshë. Dhe që duhet pikërisht për fëmijë të moshës nga 6 deri në 15 vjeç. Dhe të mendosh. Kemi të bëjmë me fëmijë që duhet të kenë 10 fishin e kujdesit. Jo, dhe ndërkohë, çu di fakti që marrin fëmijët dhe i lënë të bëjnë punën e rojes, dhe marrin rojen dhe bën punën e dikujt tjetër që nuk duhet ta bëj. Nuk e parë gjë akoma Rozi. Nuk e parë gjë akoma. Këta nxënësit e institutit Ramazan Kabashi janë nxënës që nuk shikojnë,
Po ndiqe pak se çfarë janë detyruar të bëjnë. Hajde, zgjohu! Zgjohu, shpejtë, në ndonë! U po nështon e kështë në zotit drejtor. Hajde, shpejt qërë. Në bërë të gjithë, ata gjumës, në bërë. Shpesh herë, po këta nëzënës, duhet të zbresin herët në mëngjes për mes një urdërese të brëndshme të lëshuar nga institucioni për të ndihmuar në kuzhinë. Më konkretisht, në këtë urdhër shkruhet, në mëngjes, nëzënësi dejurën duhet të dërgohet nga kujdestarja në orën 6:45 në kuzhinë. Bravo, Dima, bravo. Kujdes mos u shpëtoj gjë. Mëngjesi do ta gjej qytetin të pastër. Hajde, forca Dima, forca. Sinjor, si. Dëgjoj, unë po dua trokat se mendoj që o këta e kanë shumë qef filmin Lul Kuqet mbi mure dhe duan ta jetësojnë, ta bëjnë në kohën moderne, sepse oraret mua nuk më vinin në të se të Lul Kuqet mbi mure moj. I zionin që në 4 e gjys? Këta i zionin vonë, jo mirë, është mirë. Pa i cerek, po ishte film Lul Kuqet mbi mure i Tomatit Anagnosti. Është film. A ti këtu? Po flasë këtu nuk është film? Është film, moj. Flasim për realitetin. Realiteti i vitit 2017. Në krye qytetin e Shqipërisë, në Shqipërinë që aspiron të bëhet vendi bashkimit evropian. O Rozi. Po kërkon kjo shumë moj ti. Po bëhemi vendi bashkimit evropian. Po lëre moj të shmëthua tani. Prit, se nuk e parë gjë akoma. Dhe unë do ta përmend gjatë gjithë emisionit. Nuk e parë gjë akoma. Të ndalemi pak tek ushqimi. Aman, mos fol. Për ushqimin e këtyre fëmijëve, shteti shqiptar në këtë vit, sipas të dhënave të gjetura në Agjencinë e Prokurimit Publik, për firmën e cila ka fituar tenderin e ushqimit këtë vit për këtë institucion, është paguar 2.662.560 lekë me TVSH. Pra rreth 23 milion lekë të vjetra i kushton shtetit shqiptar. Ushqimi 66 nëzënësve të institutit të nëzënësve që nuk shikojnë Ramazan Kabashi për një vit. Përgjithsisht të më dhe njemi munduar që ushqimi ta ketë mirë dhe ato nuk kanë kohë. Sot do vi për të vjedhë, në i qëku krejtë. Pëlqeu buka sot? Fara. Pse? Ku kemi vezë dhe kodë dhe qëku krejtë së më qinë fara. Pivi, ma shpivi. E ty ta shpivi? Ura, ishi qokolat tesme, pa e hashme. Po qa ishte ajo? Shpivi, qoko krep. Qoko krep? Po ma e shpivi. Atë për qenë ushqimi këto qaj u japin gjithmon? Salqiche, po. Salqiche tjetër? Majonez për shut. Nuk majme. Grosh? Po, si ha. Se ha groshën ti, po qa ha kur se ha grosh? E vrej groshën, o. A hani na her filet të pulle këtu? Po, më bu në një me javë, zemë në të tre. Salata, ambëlsira, hani? Qëra, po hamë... Qa ambëlsira është hani? Qa? Në kaka, ashrure bonin për vjetën, ashrure po zbojnë më të ashtë se si ha kushtë, si hanë të një hëri. A më boj, që? Dhe në gjithë shkolla se ka hanë, gjithë shkolla. Ishte gjithë e keqe? Në, më ma shpi. Ka më hongër i arë supë, supë shumë e fruta me perime. Ma që ka më hongë bërë të pakë, si u bërë. Si u bërë, ne? U vola. Ne ta një kemi fokë të gjera të reja, jashtë në orë. Forma me 2200 lekë nuk bërë në ti një shumë. Por ne operojmë, ju bëmë salavrat në rështë. Dhe disa loj salavrat që ata të mund të zjedhin, me fruta, me suprat, dhe ndërëtë ka një suprë, kanë një salat, kanë dhe të gjellën tjetër, kanë dhe fruta. Në bazë të informacioneve të siguruara nga emisioni Boom, shpeshherë ndodh që në menun javore të nxjerr nga ana e institucionit për ushqimin e fëmijëve të ketë një mospërputhje me atë çka realisht fëmijët han apo ju serviret në tryezë. Në fakt, e tillë ishte situata edhe përballë premtimeve të drejtorit dhe realitetit se çfarë hëngrën ditën që gazetarët e Boom ishin prezent në institucion këta fëmijë. Por të ngrënë na japin më shumë fasule dhe salçiçe të thartuar. Këpër, qapë në ndëjë.
pjahin fëmijët ata i fusin në xhep. Pale më shitet edhe patriot. Jam para të qeverisë lëni. Po, nga të tjerat nuk fitojnë thua? Nga rrobat, nga këpucët. Mori nga sapuni fitojnë. E kush i kontrollon? Homiroz. Se mbetesh vërtet pa fjalë. Mbetesh pa fjalë dhe ta mendosh që ne i kemi parë disa herë këto pamje gjatë realizimit të emisionit. Vin fjalët, do të vin. Do të vin të shohësh atë frigoriferin. Do vin të shohësh mirë, ti hapur syt mirë, nga 4 ti bësh 6. Ashtu thuaj ti tani është dimër, i nxjerrin balkon, po kur do vi vera si t'ja bëjnë? Nxjerrin ushqimet në balkon? Po çfarë bëjnë? Ti mbajnë freskët? Jo, nxjerrin kujdestarin, ushqi. Po nxjerrin kujdestarin në balkon, pse nxjerrin ushqimet? Rozi. Se nuk është as momenti për të qeshur, po tani mirë. Nuk e di ti ta nxjerr kështu atë të qeshur, ta shkul atë të qeshur. Po si ta them? Po ashtu tani në dimër, përveç fasuleve, hidhni edhe një copë mish nga balkoni, lojeni balkon, kurse në ver fut t'jani me makarona. Më t'i gjuat kujtestar. E di veti. Ja, ja. Se nuk e parë gjë akoma. Një rrezik i madh për këtë institucion është edhe prezenca e një frigoriferi banak në ambientet e makazinës, një frigoriferi i cili ka dalë jashtë funksionit, është i ndryshkur dhe nuk punon. Brenda, qëndron apo ruhet. Në kushte, le të themi, në thonjza frigoriferike, mishi dhe bulmeti që han këta fëmi, duke rezikuar më së paku helmimin e tyre. Përshëndetje Bamirsen. Faleminderit. Sigurisht që gazeta do të ketë mirësinë të përmend gjestin tuaj. Ne nuk do të harrojmë të informojmë. Moj, po si kanë mësuar të gjithë të njëjtën gjë, moj? Po si merren të gjithë me fasadën? E dëgjove çfarë? Do vinë ata të ambasadës amerikane dhe zyra duhet të duket estetikisht bukur, se merren vetëm me fasadën, Rozi. Aty do shtrihen ato të ambasadës amerikane. Edhe do futen te frigoriferi yt, aty, se është vapë e madhe te studio dhe do futen aty, o, të ftohen aty te frigoriferit. Shite frigoriferin, shite. Jo, jo, mos ta shes. Drejtori, frigoriferin që kishte nxyrë, jo mos ta shes. Jo, më fal, mos ta shes. Ta vënë në dispozicion të fëmijëve. E po shit kolduqet pra. Po? Shiti kolduqet, shiti, shiti dhe vëri. Parat vëri në dispozicion për t'i bler fëmijëve sop, për t'i bler ushqim, për t'i bler gjithçka. Sigurisht, sigurisht. Moj, po ne jemi një vend fasadash, e mban mend 2013-ën kur erdhi në pushtet kryeministri që e kemi ende në detyrë, ha? Çfarë ndodhi? U mor me kryeministrin. Se ne si vend kishim vetëm probleme estetike, ne kemi kuptuar në kaq vite vetëm probleme estetike. Edhe shikonte, të gjithë merren vetëm me fasadën. Edhe shikonte kujt i kishte ai kollar jashtremët. Po, pra dhe kjo nuk ndodh vetëm në këtë institucion, ë, që presin këta të ambasadës amerikane. Ndodhin edhe në institucion, ndodh dhe njëta gjë edhe në institucione më të mëdha, moj. Vetëm për të parë se çfarë del në televizor, vetëm për të bërë video, vetëm për të bërë foto, vetëm për Instagram, është e gjitha vetëm dukje. Unë mendoj sikur disa nga rroga e tyre të hishnin, një frigorifer, fëmijëve duhet t'ja kishit bler, një frigorifer. Po, me Rozi, po. Ushimi, ushimi. Janë gjithë të institucione dhe nuk po flas vetëm për institutin e nxënësve që nuk shikojnë, flas dhe për institucione më të mëdha, sepse letra ka shkuar edhe më lart, letra e fëmijëve. E thash edhe pak më përpara këtë. Por duke qenë se e kanë mendjen tek fotot dhe tek videot dhe duke qenë se po mendojnë shumë për të mirën dhe për të ardhmen tonë, Rozi, e kanë të pamundur dhe nuk janë të zotët të kthejnë një përgjigje atyre fëmijëve që kërkojnë thjesht ushqim
dhe veshmbathje. E kupton se çfarë kërkojnë ata fëmi? Ushqim dhe veshmbathje. Dhe ju jeni të paaft për t'ju kthyer një përgjigje atyre fëmijëve, sepse e keni mendjen vetëm tek fasada, e keni mendjen vetëm tek dukja, e keni mendjen se çfarë do dalë në televizor, të dilni sa më bukur dhe kush ju vjen nëpër zyra. Nuk e keni mendjen ti ndihmoni realisht ata fëmijë, sepse ai institut Rozi mbahet me parat tona, mbahet me taksat tona, mbahet me lekët e shqiptarëve. Ndoshta këtë nuk e kuptojnë, por ne nesër Rozi, më fal, sepse irritohem, vërtet irritohem, kemi kaq ditë si staf që gazetarët sa herë vinë, rikthehen në redaksi me materiale të marra pikërisht nga ky institut, sigurisht që të gjithë nervozohemi, të gjithë reagojmë sepse jemi prindër dhe është e patolerueshme që në Shqipërinë e vitit 2017 nxënësit që kanë më shumë nevojë për mbështetjen e shtetit lihen në mëshirë të fatit. Ne thamë që në fillim të emisionit Rozi që e kemi ndjekur hap pas hapi letrën dhe kemi ndjekur hap pas hapi të gjitha pretendimet e fëmijëve. Sot pam vetëm një pjesë. Nuk keni parë gjë akoma. Nesër mbrëma do sjellim të tjera fakte. Çfarë ndodh me ata fëmijë në atë institut në zemër të Tiranës? Fiori, më lër ta mbyll me një shprehje të filmit, të gjithë ato që mund t'i hanë fëmijët dhe mund t'i fusim në xhep. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë, shihemi nesër mbrëma. Rozi, ha? Se ti nuk e di çfarë ka kjo dosja nesër, do shohim gjëra tjera. E di, e di, e di. Ne ma merr mendja. Po përcenti, vazhdo, vazhdo. Merë tu, merë tu, merë tu, sëja.